O, bun acel, bre. O, tite, cu și eu. Cu și aici, abone? Și de e seaga lovă. Mir, cu și mir. Și tu afru viti ri, de ești am adol me blej dhe harë që sene, po te edhe që i kam dhe kredita për shpi të reja senes. Po du me i blej dhe sene, a kishë bobrë me i morë veresi? Jo, veresi e s'ka mundësi, se jam bërë listat shumë të mdoja. Këshi, a jem qëto që 20 vjetë këshi, jena dhe gjithë komplet e ti kërshë që më dollë me blejt jetër kënë. A kishë bo vishë ti marë dhe sene, dhe shtapisha, dhe smoka, për vitin e ri me familje. Nuk të ndimoj do të se janë bërë listat shumë të mëdhaja. Vishë, se këna këshyrë korë për pak, lem ti marë dhe sene. Nuk bëhet këmë mua betë. Ani këshë, ani, a kishë bo vile vishë nja 2 kila së gjokë me i morë? Jo. Ani këshë, ani, mojen men që ditë, se mdele dhe mu, vje vejra dhe për mu, hajtë. Hajtë këshë se të dja ditë aty. Ikë se kë punë keni juve. O, djemë që apo bani këtë varshri jo këtë bre? Ja, sen. Ty shten që sa birën e kini pi këtë bre? Spo kina legë vëllaj për vitri. Qërja, qërja, këtë kujna e në qëto kera, janë të këtina këshis të mduvoj që goa? Bo, të ti diqanit. Kju, e, a di shas, së mlem e mord veresi për vitin e ri, s'po kam pore me blej, së mlem e mord. Ja, qërja kera, të këshfar kera, ko. Jo që apo bani, a blej të t'harsh për vitin e ri, a patët nëj pore, në. E ve s'pi kina pare. Edhe jo dekta? Pjarë në rogë të burë. Raman, a blejtë në i sen? Jo mës mujtë a heq. Ja dhe, ja, s'ki fajti. Qa me bota, Hysen, ti qa bune? Hiq vëllaj, s'po kejna lek me blej sen. Shnash, a djem, shnash, vëllaj, s'po di qa me bune, di qka du na me qu të shpia për këtë vitri. A i ne me mnimu na i farë aksioni, na i farë. Vëllaj, po him pe thy. Po thu me bë na i vjedhja? Po vëllaj. E boj, bebe. A ba jelë të Raman? A kina i orma në i sen me veti? Po i kene leon që ti e. A ne që apë bret? A i ne api him shti ku i shist porit të rrej i mirë? Hajde bre se. Në vim të sen. Hajde, hajde. Stup sa të mirë pasni. Une ku morë shtu një sakit me veti ma herët e mrej ha? Apo him? Ani, hajde. Shkujem, et. Hajde ti e pihim ka dole ku ishis. Hajde pu bom njërë të mirë, e ta një hina. Ha, ani, ha, që jek e ordën. Ek e ordën, hek ti. Po, ku ishi bre, u këtheva prap. Më dak ma herët së mle me morë kur gjë veresi. Më vish mu ka dëpë në dëgët, ha. A pi hina, ha? Shumitutën për dëpë. Zbutja, zbutja shpinën thëm për marrë dhe së gjëk, shiko. Merë një dje, merë një së gjëk, merë një shatë. Opa, qëqë, oj, pas ka dhe vejna të shtrejta, apë i marrë që të dhe. Gjithë shef këm posa. Unë pja fytë do në sena. A e mytë kë ishina që abone, më zgjuja burse. O, ja mytë e djolin kë ishisa. O, tja. Tja e mjena kymin si të vedi. Na preshëm planin krejt, këtë këtë jetër plan. O, në ka orë policia, ej. Hajte se i ka thirë kë ishia policin. Ja nëse të më mytë me njëni tjetërin këta. Jena të vodja përgaditja për vitin e rije, myta Shqiprimi nga përmesht. Jena të përgatit pës për kena pore me blejkojshë. Qëtash dhët me shku edhe me vjell dhe raketa. Më zgjumni se vesht mi shetër. Keda, i kënej. Po përse s'falë që emërin Hysen e ke pos. Kur ta përmena? Tu ka pështjel e emëri krejt. Hajde të qakna me po këtë vidja tje me shku me vjell dhe qësë lokali dhe marketa. Edhe ta i kena me vjell raketa. Gjithë shka. Hëj, pajtë e shqiprim. Qitë ma lokacionin e event jetër. Hëp, në? Ame hëj, pajtë. Hëp, se edhe dë shqyëk dhët me morë. A ma ke qitë waypointin? Jo, te orën te ke qitë. Po blejna një raketa, në fund i blejna raketat. Qa me një, ku me një? Ha? Ku me një? O, te lokali kështë story. O, e ne kanë shpërthyr rotat, në kanë bolesh policia. Ku shtë i dore? Hajde të një stëm kjerë. Kretë, në delë vejsh t'i kjerë, se obo u shkretu krejt. Hajde të një krenit. Qa qështash, në Bugatja, kjerë rri krishis. Obo, tash mu ka bo këllit. E, të një stëm, që për që për që lëmporë. Tash pësullmojnë a që të venin, okej, mire ka qitë, veç ka. O! Na! Shumë bashkë t'i. Erigerta, e kënej.
Ok, Dima, që shtë sa të bëjmë si pa plan që si pëlqen bëjni shumë like, shumë shpejt vjen më maj video special për vitin e ri, për brejse më borën më nga dola vet, se ka njek, po të thëje ditën e vitit 3 e qesin. Ok, hajde po dolim, shpejt. Për surprizoj. Kena policin. Këto se kem për ishi, këto se rujfar. Qëtë mi kikirikat, 5 kila, që që arrivu, dhe su gjok, që me mor tjetër, ej. Qa ka ty? Birra merë. Birra po qëfar birra, ja s'pim birra, s'pim alto ej. Ej, dhe kikirika ej. Ua, policia jasht, meri, mle dhe krejt senu. Mer shtapi që se knoshëm të mërë. Ej, mer mandarina, qysh, kush ty e të vitiri. A kina i kaset s'tup të? Ty ka ik pisi, ue, ue, pas ka një dir, i një pusht. Ue, që të ven, kur se kum po, a? Qysh të pim shef ka senet. Valla, i bje keq, po dos me të mytë. Qysi që ti poshte kesu të gjukë. Oetat, kuku, më sëshirë një he. Qa të bëj ika këtë ipi më shefa. A i mërët krejt. Me në nërët bëllë, djemë, pa pore e kini. Shkoj me se luëm tjetërin ven. Nej, o, më të. Ajë se s'ko lirë, shta shumë qëtë qëtë. Merëm dikosh me nëjë këtë mirë. Ajë se ja vje dhe këti kërë. Qëtë ta shumë gjolla, për, hajde. Ajë të krenit ka të gjaj kirën e mirë, se e Dili ashtë. Dhe une kam atë mirë o grënqë, vëllë. Pa një dea e dhe osi e dhone. Qëllë jeti, qëgëa? A, përre që i puto. Qëtë në një vend tjetër, vish pak, të shili hortën. Kam pësëllmojmë tash. Berberin s'më në merre, ja? Mujna. Jes, mujna. A shkoj në morën benzin... Jo, e gjitha, njo. Shkoj në morën benzin papore. Hajde. Qatë, edhe në kështu që. Edhe taj kena me shku edhe një v Ue, ue, që shë ka morë kë këtë kamionin në furë? Ue, kid. Po s'ka po pole, ha? I ka rofu karallo ku të shkelim. Ue, na myte, ue, kid. Hajde edhe mas meje diko shkelma rrugën. Par shriot, ja, ma ti s'ku me qizu video në shqip, po zakonisht loja do këtë ma mirë në shqip, kështë që më vësaj pi u pëlqen. Na i hashtag dojna mja u gjitë, hashtag na me po, që shkevre kujshia diqka me kujshin me lidhë. Këshia 5. Këshia 5. Këshia milioner. Jarë, qëfar milioner. Hajde ej, se më rrita une, hajde një të une. E që të ordë janë, djemë gatë janë. Kjo ka vje me kamion. Qashtu, se lë, ka dalë më rruju se më nëshme shpërthy vetën. Prit e mushi benzin papore. Mushe. Tu ka ka sikur këtë në Gjermani, dëshme mush vetë. Ja, burë Kosovë, po lezet. Dalë, ua, ka dalë. Ate se pihina në lokal, pja vijedhëm. A pihina mi brisk, me brisk, ajde, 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 ajde. Ua hej, shto merri dhe stobi flipsa, merri sa kuzda, syza djelit paska, ja bre tash dimës nga duhet. A ti bi, o granqe? Jo, jo, me sara njerë se ka naja porët, prit, që tjelot dhe porët, se më vynë me i blej dhe raketa, online. Granit. Mësë të mëtni se ka ka i mirë kujti. Këqyre syza Louis Vuitton. Louis Vuitton, merri dhe se i shesëm. Ua mo më se mëtni, mo. Ua ka shkan të këshyron. O, kompjuter. Që e paska, merja procesorin. Merja kartelen grafike, shpejt. Kartelen grafike, 1010 që pa... Pretja hi me qels. Jek shqiprem se t'pëta hi ty. Ua, ja thej va kryt. O, ja prisha kompjuterin. A, pisi. Ejo, ka na gjumë policia, më falë shqiprem. O, na myti policia. A, që e myte unë. A, disa ke myti në deku. Në romë dëshmurëtëm. E, që me helikoptera policia, ti sërprizojna pak. Me rruka, o, sa mirë, ka livrit ta mën për me rruka. Edhe një surpriz për i për masë. Kujshia 5, hashtag kujshia 5. Që që ndryshu këtë kuptimi, pej kujshi, kujsi. O, s'ka më raketa vjen. Hajde tash përshkojmë të ajo e ormëve. O, nga të kena, e. O, pun ka ka. Po a mytë. Trejta e kota ta e... Irgi hini. Hajde merëm dikësht të kina me shku të kja e ornëve. Lure, lëmë typ të mërëm. Mëtë në vetën që më smiu orë policia e shkoj ma tje zëtnishi. Blejna një herë, që është në fishek zjore me porët atina që i mërëm. E më funda dhe janë zjerë mërëmën. Ah, që po hypi me këto. Du të me bona i video special vish me këto kjerët e reja që i kanë qitë, me tanat bashkë, se cili me mor ka njohë me dollë me mytë rëst. Kina naj server me rëst. Oke, që më pëta qëtës?
Pret, s'po shkojnë atë kjo që o matë ngoti? Jo, jo, të nëjnë një tjetër, që shko shka? Hajde, 1 km e kila. Edhe të rrugës rrëki pak. Qërë ne djemë që shtojnë kërë. Kjo besim dina në qësë se një gjeni, që shtojnë vajmë një kamioni. Una besim dimës. Rrëke, u! U edhe kamioni, na, sa fort. Qa është në duar? Hajde edhe se jo prisë, me shek një policin kur dhe një. Rrëki, rrëki, qa është? Miri e tu ishë përnda. E policia s'po të fluga me rrëk, shta? Jo. Të imi isha. Uaj, gjujtë ndë këtë pusht. O, oh, sa për pak, nuk uro. Nalu, nalu shto, nalu dhe sa të vinë ta. Hjente kjo benzinit o njerë. O! Qa? Njerë zhjetë këtu, gjithë e osë nuk dini heq mirë. Po, rruj, rruj për rrëk, se më vensh për ta. Bravo, parko mirë. E, parko e mirë, o bo. Okej, okay, hajde të vishë për prej sëm krejt dhe sa të vinë. Ta mu që edhe të jemi busë, së t'kam heq. Mëshe, mëshe, mirë, mëshe. O, më shkeli. Mu ka arë qitë gati. A përda me mush të e kena një farë turbo benzin është pak ma ekstra. Flokt që t'kjerri, a. Prejt pak. Flokt që t'kjerri. A dhe për vjedhëm këto torme. Jo, s'nalen me i t'a shesh. Duhet me mytë vetën, së ndryshë s'nalen. Qa për me një vetën t'a shnalen me himrena. Vesh gjuj dheres me amë se hapet. E, po, a. Noj që përprovaj që ta shmishtë, si ka më policinë e myta vetën. A ka qëtë flokë kërë me benzinin e ri? A, i ri flokën. Flokë, flokë. Prit, prit, më sëni njerë. Që përse keni policinë, më sëpravani me imrana, se në më shëjtë krejtë. Ha, mira, prit të i blejnë a fishek zjorë, më se mëtë një asko gjë. O, e rrita, paj. Ta është për me blej fishek zjorë, ku më harru ku është aja sakt, ku është djan? Djaftas, krejtë. Djaftas e kërë. Ja veç për i blej n Ta është e blejna full, 9600, edhe pjallona i ngjyrë pak matë mirë. Qikja e mirë për më pëlqen, të tjera t'jo shëm. Mëse brekë shumë ma usin t'i lori se po njët krejt. 10.000, edhe që të raketa po është të mbynë. Qërë në djemë, 5.000 na i murë veç raketa me blej. Edhe blej edhe pak benzin o grënë që. Ha? Blej edhe pak benzin. Benzin, a thë që qëtë flok, ha? Qasdi, qasdi. E, që edhe qëto nga vim për benzin, po për i me bleva benzin. Edhe kësa po mush nga full. A për mysëm këtë tipin, a keni ble edhe ju raketa? Po. A, po më isha me ndjera orë më na, se po më di që pa. Jo, s'po më le me ndjera. Benzini, benzini, benzinin. Po, vëlla e ndjera. Hajde t'ja kollu më krejt. Haromi, t'u shit orë më këtë. Gjini ploka. Që t'u i bleva, që t'u pjarë gjaj. Ja, o, ku ku, kal, krejt, pa shara, bizda se nuk kal. O, ta i kal. Mo. O, ku ku ku. Që, o, shkjo kjerri maj mirë. O, qaj, o, Shqiprim. Jo, kështë maj mirë, po maj bukri. O, pshel dira, o, pshel dira. Jo, veç shuj, se hapet për apet. O. Pre t'hypi shtë, jepi pagaz, jepi, jepi. Ajt, jepi, jepi. Jepi, jepi, se i na kompletu, qa për na mëngën, apo tani me shku me vletesha. Hajde dhe tesha, vesh të mirë si baba dimra për vitin e ri edhe u kompletum. Hajde shqipin për mirë. Ta shita, këtha për ma, s'ka e shqit u shku. S'ko këne i sende. Që t'jam far njyre e fort qke. Dhe one kam një që shtëve që kam me dy njyra. Policine e kena. Kushe të vëzit qëta? Lorja. Une. Jo, une. Oke, oke, më gini pështjel pa. O, më blatën betë. Hyseni e të vëzit. Ja përmena ma herë të emrën atë të lujt rolin, Mrejtëm, prejtë se du t'me jek policin për me his, n'a lenë kështë. Me thillës t'erin. Qa për thire, jone? E rikje shko gato. Ja, valla, jo se t'u me jek, prejtë vishte thire. Qa t'jam për me jek policin, se mu... Del, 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 hajde. Del se zot një ka orë, një ke orë. Na kompletu t'ja, ma vesh edhe teshat po na mungojnë. Pi blej kësat gajsh me që i kanë qitë për vitin e ri. Ja u tregaj pak. Nda vetë ja u më tregu edhe ma erdi. Shkojnë atë e hajst, qajnë këtu street, hojst atë së nadunë, kod të lifore, festive, që është të jam për treja. Qysh mu vesh e vun? Ha, sikur elf. Po bona sikur elf. Nuk bon bali mërë. Okej, u vesh a sikur elf, unë jam i kompletum djem për vitin e ri. Raketa kam, fore këm po, su gjo këm morë, kikiri ka po. A mo jebe edhe... Mandarina këna blej, ha?
Për më dhe mu e pak se ti të është ki bërë shumë, a përden. Së gjokë bëda na sa du, shatë me te pre, ty ta prej. Që kjo këtë jam vetë, jo në qësë që ka pëllqy. Mish pulles a kjo, o. A? A kjo mish pulles, ej. Mish pulles s'kina morë, vëlla, shkojna ma vojnë morëm. Nëjse t'jam, që ka video në qësë ju ka përqy, bëjnë një like kitë pa plan, fillë me nesëm kitë me rëllë dhe shtu me vojnë, po masi e preshën t'a shajtën zero ma për përqy që vetjen. Shumë shpejt vjen edhe një special për vitin e ri që këna me brit bashkë me juve, kështu që mësharën e ishte hashtagun kujshia 5, edhe që shtu, leni komente që ose keni qëftë me bo ma shpesht që sa video pak me rëllë, pak pa plan që shtu. Kush është këngat me je? Urime vërdi. Tung tung! Tung tung! Ooh!